Mira, fillojmë pak më burko, shkojmë në të tjera lidhje të drejtë për drejta, është mbyllur tashmë protesta e grupit të rithë themelimit, por çfar ka lënë pas kjo protest, kemi kolegun Sokol Dema. Përshëndetje, Sokol. Po, Nertil, përshëndetje. Në fakt, ka zgjatur rreth 2 orë pra 30 minuta protesta e organizuar ditën e sotme nga rithë themelimi për para godinës së kuvendit. Tashmë, gjithçka që ka mbetur nga një tubim i një grushti militantësh është vetëm ato mbetjet pra të djegjeve, hedhja e sendeve të forta në drejtim të efektive të policisë, gjë që sigurisht edhe kësaj herë si në protestat e shkuara kryesisht përpara Bashkisë Tiranës konsiderohet si një vend krimi nga ana e policisë dhe po mblidhen provat për të dokumentuar në mënyrë të plot pra gjithçka çfarë ndodhi në një protest që zgjati siç theksova më sipër 2 orë 30 minuta. Ka patur tensione të shtuara pra që prej momenteve të para të tubimit të protestuesve, edhe kësaj here ishte parashikuar nga ana e policisë, por edhe nga vetë protestuesit që të hidheshin molotov në drejtim të efektive të policisë, por nuk është bërë një gjë e tillë. Të paktën informacionet e policisë kanë qenë se molotova do të ishin pjesë e protestës, por mbetet e paqartë se pse protestuesit pra janë tërhequr në momentet e fundit. Gjithsesi, skenari është ripërsëritur një lloj si në protestën e fundit të Bashkisë Tiranës me djegjen pra të gomave. Është krijuar një situatë mbytse për një kohë të gjatë pra përpara kuvendit të Shqipërisë, nga tymi dhe bloza i një numri të konsiderueshëm pra gomash, të cilat janë djegur në dy vende të ndryshme nga ana e protestuesve. Madje siç theksuat edhe ju pak më herët në titujt kryesor, një prej protestuesve pra i cili ka ndezur pra gomat rrezikoi edhe veten e tij për shkak të hedhjes së benzinës të gomave. Nga ana tjetër, prisit kryesor pra të protestës kanë qenë klasikët e herëve të shkuara pra të tubimeve, por kësaj herë ajo i qira më shumë sy ka qenë Klevis Balliu, i cili ka qenë në ballë të protestuesve dhe që është konfliktuar për gjatë gjithë kohës me efektivet e policisë, të forcave të sigurisë kombëtare dhe të forcat e sigurisë, të cilat kanë qenë të pranishëm në gardhin pra për të mos lejuar protestuesit për të ndërhyrë. Ka patur her pas here thirrje nga ana e organizuesve të tubimit që të thyet kordoni policisë dhe të deportohet në brendësi të oborrit të kuvendit, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur për shkak se nga pamjet që transmetoheshin poshtë pra në protest, duke si një protest e madhe dhe një protest e dhunshme nga një grusht protestuesisht. Por pamjet e transmetuara pra me dron flasin për një numër të vogël protestuesish, të cilët edhe kësaj herë pra nuk e kanë justifikuar në një farë mënyrë një lloj si në protestat përpara Bashkisë së Tiranës, por që incidentet nuk kanë munguar pasi përplasja me policët ka qenë permanente pothuajse për gjatë gjithë kohës. Mirë, Sokol, unë të falenderoj për gjitha këto informacione që na përcolle, duke qenë se ndoqët për rreth 2-3 minuta të gjithë protestën dhe të gjitha informacionet që përcolle në transmitimet tona të drejtë për drejtë. Këto janë dhe pamjet e protestës sot me të rithemelimit para kuvendit, janë pamjet me dron të Report Televizion, pra përsa i përket shikojmë pra edhe prania nga lartë e protestuesve të rithemelimit dhe her pas here përplasja e tyre me policinë. Mirë, pas këtyre pameve me dronë,